Ashtu si që është bërë zakon, edhe Komisioni Hetimor Parlamentar për Sistemin TIMS prodhoi dy raporte, një të opozitës dhe një të majorancës, të cilët u lexuan në seancën maraton të së premtes. Kreu i Komisionit Hetimor, Ervin Saljani, tha se PS me shumicën e kartonave ka prodhuar një raport i cili të vërtetat nuk i sheh siç ka ndodhur. Kanë verifikuar një emërimet e palishme të gjithë drejtuesve të lartë policisë shtetit, 2 hyrjen e tyre në punë pa marrë as dokumentacion, 3 ndryrje në sistemin TIMS, 4 vjedhjen e sistemit TIMS, 5 manipulimin e dhënave të sistemit TIMS, 6 dhënien e dhënave të sistemit TIMS grupeve kriminale, 7 mbrojtjen e palishme që bën Partia Socialiste për sistemin TIMS, 8 aksesin e paautorizuar të njerëzve që nuk kanë asnjë lidhje me sistemin TIMS. Ka rezultuar se zoti Ervin Muça nuk përmbushte kushtet për të emëruar në detyrën e drejtorit të departamentit të IT-së. Konkretisht, ky shtetas ishte proceduar penalisht për falsifikim dokumentas në shtetin italian në vitin 2007, nuk ishte i pajisur dhe më pas ju refuzua pajisja me certifikatën e sigurimit personelit. Ajo çfarë ka dalë rastësisht nga hetimet sipas Salianit janë dy hakerime që janë bërë sistemit TIMS, për të cilat të dhënat mund të blihen nga çdo kush në një aplikacion. Çdo e dhënë që ka mbledhur sistemi TIMS, nga fillimi, nga data e krijimit të tij deri në shtator të vitit 2022, gjenden në një kanal online. Këto të dhëna janë lehtësisht aksesueshme nga kushdo. Deputeti demokrat deklaron se raportin e përgatitur nga opozita do e dërgojnë në SPAK, pasi thekson se ka prova të cilat do të ndihmojnë prokurorinë e posaçme në zbardhjen e këtij skandali. Do ta çojmë në SPAK për ta hetuar dhe qëllimet. Por e kush është ky njeri në Shqipëri, çka fuqi që të bëj bashk dy ministrat brëndshëm, çka fuqi të bëj bashk drejtuesit e lartë që të bëjnë emrime të palishme, të bëj çfarë ju do qefi dhe mos keni asnjë fuqi. Nën kryetari i Komisionit Hetimor Toni Gogu hodhi poshtë raportin e opozitës, duke u shprehur se raporti i vetëm i këtij komisioni është ai i cili është miratuar me votat e tyre. Ajo çfarë dëgjuat nuk përputhet me raportin hetimor. Nuk përputhet me raportin e komisionit, nuk përputhet me provat, janë thënie të veçuara të një dëshmitari. Pa përmendur se çfarë ka ndodhur në sistemin TIMS, Toni Gogu tha se duhet që sa më parë të bëhen ndryshime ligjore sa i takon sistemit TIMS, që ngjarje të tilla të mos përsëriten më. Nevojitet domosdoshmëria e një rishikimi të kuadrit ligjor që kemi në fuqi. Përgjatë hetimin në Komisionin Hetimor Parlamentar për Sistemin TIMS, pas hetimit të plot dhe të kryqëzuar të gjitha provave të administruara, rezultuan qartazi problematika në zbatimin e akteve ligjore dhe nënligjore nga strukturat përkatëse. Në fund, majoranca miratoi me 76 vota pro dhe 3 kundër raportin përfundimtar të Partisë Socialiste për punën hetimore të komisionit.